gjithë. Së pari falemderit që keni ardhur që nga Stravaj, nga Quksi, nga Rajca dhe nga Prenjësi. Ky për ne është një mesazh, pra ju po na kushtoni kohën tuaj, që është shumë e vlefshme. Ky është vlerësimi më i madh për ne. Shok, miq, koleg, votues për herë të parë dhe të tjerë të rinj, merruni me politikë. Merruni për të drejtat tuaja. Thirrja ime për gjithë sot është votoni Nuri Belbën, numri 1 në fletën e votimit për kandidat dhe votoni numër 2 tek lista e Këshillit për Partinë Socialiste. Faleminderit gjithëve. Përshëndetje gjithëve. E ku ka më bukur se sa kjo ditë sot që është mbushur plot si asnjëherë më parë me të ri kaq energjik dhe kaq pasionant të Partisë Socialiste. Patjetër që ne jemi forcë shumë e madhe. Ne nuk jemi forcë zgjonjëse, po jemi forcë progresiste për të gjithë jo. Ne sot jemi mbledhur për të mbështetur Nurio. Por nuk është mbështetje vetëm për Nurio. Është mbështetje që ne kemi për veten tonë dhe kemi për Prenjasin. Dhe të gjithë së bashku do japim atë energji dhe atë forcë për të përparuar akoma dhe më shumë në rrugën e reformave. Shumë faleminderit me super energji dhe juaja, të shkojmë përpara me Nuri Beta. Përshëndetje të gjithëve. Ne vim këtu nga shumë takime. Kemi shkelur çdo lagje, çdo fshat, çdo zonë. Kemi dëgjuar shumë të rinj. Kryetari i bashkisë Nuri Belba më 14 maj është fitues me votën tuaj, me mbështetjen tuaj, në mënyrë që gjitha këto kërkesa, nevoja, projekte, ide që ne kemi marrë nga të rinj të bëhen realitet për 4 vjeçarin që vjen. Përshëndetje të gjithëve, shumë faleminderit që jeni sot këtu bashkë. Dua ta nis me atë që ne gjetëm në 2019, kur morëm pushtetin. Pas 8 viteve të qeverisjes së Partisë Demokratike bashkë me PSI-n, më në fund ne na u kthye pushtetin në drejtimin e Partisë Socialiste. Një parti e përgjeshme, një parti me ide, me projekte, një parti që në Prenjës solli ndryshimin në 4 vite. Unë jam shumë i kënaqur që bashkë me juve, me mbështetjen tuaj, bëm të mundur që të transformojmë Prenjësin. Ajo që ne nisëm fillimisht ka qenë ajo që ishte më keq, edhe pjesa e rrugëve, e cila ka qenë e shkatruar. Ne sot kemi kënaqësi të themi para jush që kemi shtruar 24 km rrugë me asfalt për të përmirësuar lëvizjen e banorëve. Pjesa tjetër që ne edhe kemi ndërhyrë në këto 4 vite ka qenë dhe infrastruktura shkollore. Të gjithë juve që shkoni në shkollë, kur kemi filluar në 2019, në shumë shkolla kishte kushte të papërshtatshme. Edhe kjo ishte detyra parsore e bashkisë, e jona, që duke grumulluar taksat të cilat i mirë administruar dhe ndërhyrim në shkollën. Pra, gjithmonë jemi fokusuar që parat e taksa paguzve të shkojnë në shërbime publike në përmësimin e kushteve në shkolla. Ajo që ne kemi bërë në këto 4 vite ka qenë edhe kujdesi për të rritë. Neve jemi bashkia që kemi krijuar dhe Këshillin Vendor i Nord, të cilët një pjesë prej tyre janë këtu, edhe më orientuar që bashkë me ta, me idejt e tyre, me propozimet e tyre të cilat të kthehen në vendimarrje pranë Qytetit Bashkisë. Unë jam i kënaqur që qeveria shqiptare ka mbështetur Bashkinë e Prenjës. Shumë investime cilësore të cilat kanë mbaruar për vitesh u bën më në të 4 vite. Së shpejti ne do fillojmë ndërtimin e kompleksit sportiv, i cili është një investim bashkëfinancim me bashkinë dhe qeveria për të bërë mundësh që aty ta kthejmë në ambient i cili të shërbejë jo vetëm shkollës, por edhe qytetit. Neve do përmirësojmë dukshëm gjitha kushtet në shkolla, në kopshtet në qelle, por pa lënë pasdore edhe pjesën e rinisë. Nëse shpejtë do ngrenim edhe guida turistike, cilat do të tregin shumë edhe shumë turist. E kemi Rajcën, por do ta kthejmë në burim tardhësh. Donatorët e huaj janë ata të cilët, nëse ne së bashku do shkruajmë projekte të mira, nëse ne do shpalosim ide së bashku për rinin e për gjithë zonën, do bëjmë mundur që ne në 4 vite që vjen të japim një rëndësi të madhe zhvillimit ekonomik. Unë besoj që katëveçari që vjen do jetë më i mirë se katëveçari që mbyllon. Qeveria ka më shumë mundësi për të na financuar ne në 4 vite, për të përmirësuar jetën e të rive, për të afruar dhe për të hapur vende pune për gjithë ata që duan të punojnë në Prenjës, duan që të rritë në mbështesin dhe të punojmë së bashku për projekte dhe ide të reja. Unë dua të uftojnë në 14 maj, ne të votojnë për Partinë Socialiste. Është e vetë një partijet cila ka ditur të beshtet, e ke i marë qeverisën 2013 në do kushe që ishte, sot jemi shumë për para, kemi bërë hapur para, s'du të fejme mrapa, bashkë me qeveri, në ndrejtimin e kapitenit skuadrës tonë, Damian Gjiknuri, ne besoj që të zgjedhja dhe të kthejmë në zgjedhje me gjithas shumë të pozitiv. Edhe njëherë ju falenderoj të gjithëve, do bashkëpunojmë së bashku për të bërë më të mirë në Prenjës. Mirëmbrëma të gjithëve. Në fakt, kur më tha Nuriu,
do vishim breja, tha, bëjmë i takim. I thash, do bëjmë takim me lagjin, me sheshin kryesorët e qytetit, se këshim lënë bënim takim madh. Jo, tha, do bëjmë takim me të rit. Jam i zgënjur për mirë, që breja si ka të ri të interesuar për politikën, që janë këtu dhe breja si ka të ardhur. Ju jeni ardhur. Dhe në fakt, 14 maj, në zgjedhje përcaktoni dhe fatin në të ardhmes tuaj. Disa nga ju janë votues për herë të parë. Dhe e tha më mirë, ku ka më mirë se një njeri që tha që merri pjesë në politikë. Unë kam thënë shpesh, angazhoni sa më shumë politikë, ndryshojeni politikën, edhe gjërat që ju pëlqejnë, përfshirë gjërat që ju pëlqejnë tek partia jonë, vetëm pjesëmarrja juaj. Popullimi i kësaj partie me të ri do të bëjë që ju të shkruani rregullat tuaja. Kur të pëlqen diçka, o do luash me rregullat e lojës, do fitosh dhe duhet të jesh në pozicionin që ndryshosh rregullat. Dhe unë them, po t'jeni shumë të ri bashkë, ta populloni Partinë Socialiste, t'jeni aktiv në politikë natyrshëm, që ju do të shkruani fatin tuaj. Prandaj ju inkurajoj dhe më vjen mirë që janë shumë të ri këtu dhe jam i bindur që bazë shumë vjetësh, mas edhe unë s'do jem aktiv politikë, tu do shof kryetarin ose kryetarin e arshme të bashkisë, një nga ju. Pa diskutim, jam i bindur për. Në 14 maj, pa tjetër, keni i mundësi për të bërë dhe një dalim. Me sasaj që prisni nga prejnja si ju e i zhvilluar që duhet e si para, dhe nga politikat e vjetrat të disa njerëzve që mbase shumë dhe të ri të reja këtu, kur kanë lindur ose kur kanë qenë të vegjil, nuk i mbajnë mënda. Ne kemi një kundërshtare të alternative son, njerëz që normalisht duhet i përkisin historisë, si ato fosilet që paraqesin epokat caktuara. Fatkesisht, ata janë ricikluar. Si që është rasti i Sali Berishës, që besoj pak nga ju mund të njini kur ka qenë qeverisje, ka qenë ish president, ka qenë ish kryeminisër, dhe praktikisht ka lënë gjurmë negative që nuk harrojnë letë në për këtë kombë. Dhe kjo është e vërteta, nga fëton të pjesë një prindit tuaj. E jo më për zonën tuaj që nuk besoj se ka në i gjurmë që ka lënë ata. Aq më tepër të ashtim ata martesën e re me Ligë e Floririn, janë bërë të dy, dhe kanë sjellë këtu në prejas një përfaqësues tyre. Pavarësisht se zonja mundohet të dalë si qytetar i mirë, thotë unë jam një si ju, jam me shkolluar, jam kështu. Ajo është thjesht e deleguar e asaj dyshe, sepse ata e kanë përzgjedhur. Kështu që s'duhet të kemi asnjë dilemë se kë kemi përballë. Jan po ata njerëz thjesht kanë zgjedhur një kukull që të vi këtu për të bërë politikat e tyre. Po në fakt juve ju duhet prejnja si zhvilluar. Juve duhet prejnja si me partijin që ka treguar që ka ditur të ndjek politikat më të mira dhe për të rrit. Do në duhet të them 2-3 element që me qeverisjen e Edi Ramës potenciali për të rrit është rritur goxha lartë. Së pari nuk po flasë për pjesën e bashkisë sepse foli Nuriu që një kryetar bashkisë, sa do i zotit tjetë, me mundësit ekonomike që ka prejnja si vetë, e ka pa mundur të adresoj gjitha nevojat e bashkisë. Atëre i duhet pa tjetër mbështetja e qeverisë. Dhe këtu është roli ky binomi bashki-qeveri, pra Parti Socialiste këtu, që drejton bashkin, dhe Parti Socialiste që drejton qeverin, vetëm ky binom, kjo marrëdhënie, kjo sinergji, mes dy niveleve, do të bëjtë mundur që një pjesë e mirë projekteve të mëdha të mbulojnë nga qeveria. Dhe pa tjetër pasaj Nuria do bëjmë shumë, me fondet e ti mund bëjmë shumë fusha sporti, palestra dhe ambientet të tjera dhe për të rritë, apo si që edhe për shtresat e tjera të popullësisë që jetojnë këtu. Nga ana tjetër, shikoni investimet që po bën qeveria për sportin, me unë inkurajoj çdo të ri të merret me sport. Mundësit po krijohen shumë në shkolla, palestra të reja, po dhe parat që po jepen për Komitetin Olimpik për të përhapur dhe sportet tjera përveç futbollit. Dhe shikoni që ka një gjallëri, unë ne ishim në Elbasan, luan te ekipi juaj basketbollit me një ekip nga Cerriku. Pra, më erdhi mirë që ekipi ishte formuar edhe këtu, dorë ka dhe mbështetjen e qeverisë shqiptare. Pra, të rritë angazhohen me sport. Dhe nga ana tjetër, unë e di që shumë të rritë e të reja mund të shkojnë dhe shkollohen në Tiranë, mund të shkojnë jashtë. T'jap një këshillë, edhe këtë e kam nga eksperienca jetë. Unë nuk jam nga ata që t'ju them mos shkoni jashtë. Provoheni të shkoni jashtë, eksperimentoni me jetën tuaj. Por një gjë t'ju them, dhe këtë e kam udhtim që e kam bërë vetë. Nuk ka si vendi jot. Shko, shkollohu, merr eksperiencë, hajde prapë Shqipëri. Dhe politika rrogave që po bën qeveria Rama për të mirëpaguar më mirë punojësit administratës shtetërore, profesionet që i kemi aq etike dhe shumë zanate të tjera që ka nevojë ky vend, sepse ekonomia po zhvillohet dhe ka shumë nevojë për profesionistë, për mjek, për infermier, për mësues, për inxhinier në të gjitha nivelet e administratës. Diskutohet më mundësia për punë.
po pa tjetër të rritë presin paga më dinjetoze. Dhe përkrisht, kjo politike e re e nisur, e rritjes pagave, që ne synojmë vitin tjetër të aqojmë pagën mesatare në 950 euro, kjo do të bëjë që ju të ndërtoni të ardhë në tuaj këtu. Kudo që shkoni në përbot, nuk e keni atë dinjitet si e ke, si që keni vënd të tëmë. Dhe gjyna që kosh punosh në përbot, dhe gjitha dhe investim që ke për për dije, po, apo qofte edhe për eksperiencë pune, mos të kthesh në vënd të tëmë. Pra ndaj them, këto politika do të japin të miren edhe për të rritë dhe për të reja që shkollohen dhe që do të gjenë vete në qofte në administratë shetrore, për qofte edhe në sektorin privat. Sepse rritja pagave do të ndikoj direkt në mundësit më të mira për të rritë dhe të reja tani. Dhe me bindur që prejasi ka të arme, ju jeni i pozicionuar një koridor shumë të rëndësishëm ekonomik Shqipërisë, që është koridori 8, ju e dini e keni gjuar që tashmë rruga do të zgjerohet, jeni shumë afër kufirit, niveli i tregtisë dhe i biznesit me zvendeve fqin pa tjetër që rritet, dhe natyrshëm edhe për ekonominë e prejasit do të gjenerohen më shumë të ardhura. Andaj them të gjithë të rjeve të rejave, t'jenë sa më shumë aktiv në politikë, pse jo t'a merë vetë në dorë edhe fatet e qytetit apo rrethit tuaj. Dhe jam i bindur që me shkollim më të mirë dhe duke i kthyer kësyt në qyteti juaj, ju këtë vend do ta bëni më të mirë. Tashmë kemi një rrugë të shtruar që ne duhet të vazhdojmë përpara. Kjo është vot që të gjithë të rritë të reja të sara dhe duhet dalin të votojnë masivisht për forcën e progresit. Dhe bëj pyetje vetes, kush është partia që ka bërë më shumë për të rritë, për sportin, kush më bën bashkinë më të mirë, kush më jep garanci më shumë, kush më ofron më shumë mundësi për karrierë dhe për paga më të larta, dhe unë jo më kot, ja u rështova mirë disa nga politikat që kanë filluar tashmë, dhe unë them që zgjedhja është shumë e qartë. Zgjedhja është Partia Socialiste me kryetarën e bashkisë që kemi aktual, dhe që pa tjetër për mua është kryetar dhe do të konfirmohet në 14 maj, por dhe të gjithë kandidatët e këshillit Partisë Socialiste. Dhe ne jemi një ekip politik, ne nuk jemi të shkëputur. Angazhimet e Nuriut janë angazhimet e mia, janë angazhimet e Edi Ramës dhe ne do të qëndrojmë brapa për të mirën e prejansit dhe për të ardhmen tuaj. Faleminderit, sukses e gjithë dhe dua një fitore fort për pjesëmarrjen e të rinjve. Sukses.